أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur dhe ndëruar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, Allahun e falënderojmë, atë e madhërojmë dhe prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Allahun e falënderojmë për të gjitha dhuntitë dhe begatitë që madhëria e tij vazhdimisht me të na gëzon dhe na beqaton. Allahun e falënderojmë ashtu siç meriton madhëria e tij të falënderohet. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka hyjni që meriton adhurim veç Allahu të Dhul Xhelal, i cili është një par i valë dhe pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e vulosi vargën e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjen e tij të pastër të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe të sinqert, dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij deri ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër, jemi duke shpalos para jush disa shenja në rrugë që dim t'i lexojmë ato dhe të përfitojmë prej tyre. Shenjat të cilat secili prej nesh në rrethana të caktuara ballafaqohet me to. Nuk do më thonë që gjithë këto që kemi përmendur deri tash, 8 kaluarat, se ndoshta i shfaqen secilit prej nesh. Mirë po, s'ka dyshim se ne si shoqëri, si xhamat, në jetën tonë do të ballafaqohemi me këto shenja, me këto fenomene, me këto situata, dhe që duhet kemi qëndrimin e sakt edhe duhur për të përfituar nga këto shenja dhe fenomene dhe për të orientuar veprimet tona në kohën e duhur, dhe që pastaj të gjitha këto situata të jenë në dobi tonën individuale, në dobi tonën kolektive, dobi në jetën e kësaj bote, dhe ajo që është më e rëndësishme, dobi ditën kur dalim para Allahut subhanahu wa taala. Sot do të paraqesim si një fenomen dhe si një vështirësi, dhe që duhet besimtarit të shëndon atë në përparësi, nëse i përkushtohet, nëse e lidhë zemrën për te, nëse ja kupton vlerën që e ka, qasë e jonë ndaj dijes dhe qasë e jonë ndaj mezhliseve të ilmit. Realisht, nëse na i shohim shqiptarën përgjithësi, i shohim njerëz që nuk janë të pasionuar pas dijes. Dhe argumenti më i thjeshtë dhe më i drejtë për drejtë i kësaj është statistikat e mjerueshme për sasinë e librave të lexuara për kokë gjatë vitit. Dhe realisht të shqiptarët nuk ka statistikë. Nuk ka asnjë statistike cila të regon se sa lexojnë realisht shqiptarët. Sepse nuk është prioritet leximit të shqiptarët, nuk është objekt i studimit leximit të shqiptarët. Edhe normalisht, duke u nisë nga ky vlerësim general i përgjithshëm, kur të kalojmë pasaj edhe të besimtarët musliman, edhe aty e gjejmë gjendjen e ngjashme, mjerimin e madh, fatkeqësinë e madhe, një gjendje trishtuese, një gjendje që nuk përkon dhe nuk përshtatet as pak me faktin e të qenurit musliman, as pak nuk përshtatet me faktin e të jetuarit në shekullin 21, as pak nuk përkon me pretendimet tona se na ndoshta jemi brezi i ndryshimeve, dhe se na jemi brezi i sakrificave
dhe se ajo që vjen pas ka me qenë ma e ndritshme dhe ma e mirë se ajo që ka shku të kalumen. Realisht, nëse i shojmë gjërat nga prizma e dijes dhe kujdesit për dijen dhe për mexhliset e ilmit, e shojmë se treguesit nuk janë optimist, treguesit nuk janë shpresëdhënës, treguesit nuk janë ajo që mund t'jemi të kënaqur na me të. Realisht, vazhdon alarmi tjetë nivelin më të lartë ngritur. Populli jonë nuk e don dijen. Dhe fatkeqësia më e madhe pastaj është se e kanë kuptuar disa matrapas biznesmen, disa dushman të popullit vet, se shqiptarët nuk dojnë me mësu, i kanë hapë do universitete private, edhe kush mrin blen diplom, kush mrin bëhet shkencëtar, në thojza, bëhet me titull shkencëtar, magjistër e doktor e profesor universitar e kështu me radhë. Edhe kjo e ka shtu belan e ka bëhet dhe matë madhe. Se në kalumen, kër ishin vetëm universitetet shtetënore, ishin ata që mësëshin universitet edhe masa tjetër që nuk mësëshin. Një pjesë e madhe tyre ishin ignorant, një pjesë ishin inteligent dhe kishin shkollën e jetës, edhe kjo pjesë që shkollohë është në shkolla formale. Ama di është vendi i sesilit. Sot kjo pjesë ignorante është bo me diplom matë madhe sa kjo pjesë që ka viju shkollimin formal edhe të vështirë në kohën e pranisë vetëm të universiteteve shtetënore. E ta është përzi lamshi. Ta është ignorant ti ka diplom. Edhe ti së mundësh me folë para ti edhe pse ki fakte argumente sa edhe të kanë diplom. Edhe diploma ka mbetë dëshmija ma e madhe apo e vetë me dijes që kanë. Andaj, kërë kanë pytë Medine, tash para disa viteve, njëri prej profesorëve universitarë dhe ligjëruesve xhamisë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam prej kokave të mëdha do të dijes fetare se çka është dëshmia e rrënjshme ose dëftesa për gënjeshtër, ka thonë këta diploma që i marrin në fund të fakultetit. Është do të dëshmia më e rrënjshme e cila me të cilën na dalim para njerëzve. E marrim një diplomë, e marrim një dëftes, e marrim një dëshmi dhe me to dali para njerëzve, realisht dia jon, vepa tona, interesimi jon për lezim, na zhgënjen neve, po edhe e zhgënjen shoqërin, edhe realisht dhe se ajo është vetëm për manipulim dhe nuk është as pak e sakt edhe vërtet. Duke u nis nga këtë kjo, e shohim edhe atë plogështi të madhe, që është edhe të xhamati, në lidhje me mëxhiset e ilmit, në lidhje me qasjen që na ja bëjmë mëxhiset e ilmit. Unë eva kam të reguë xhamatin ndesën e sabahut. Së mundet me ardhë xhamatin në xhami, me ndëgju ligjëratën e hoqës, me koni mëshetën për muri. Së mundet. E dini pse? Për respekt dijes, vetëm, jo për ma shumë. A lere që gjithë ne e shohim për çdo ditë, se kur vim në atë lodhën nga angazhimi jonë fizik, dhe se vim përfitu se vapin vetëm, jo edhe dijen, atëre një pjesë e jona kote gjatë dersit, im shelen sytë, flenë në dersë, gjami alhamdulillah, e ngroft, e mirë, e pastër, edhe dija për ne nuk është ajo që neve na i qelë sytë, dija nuk është ajo që neve na mungonë, e ndjejmë nevojën për te. Jo, dija për ne është stoli, është dekor. Me e pasë mirë, posë e ki punë e madhe. Ama, me shku me shetit, restoranët e reja që hapën, është prioritet i jetës. S'kena pare, kena. S'kena pare me dhosa në ka, ama me shku me bose fa, kena pare, alhamdulillah. Do të prioritet i jetës tonë është me vizitu vende atraktive. Prioritet i jetës tonë është mu veshë mirë. Prioritet i jetës tonë është do më dhonë me pasë standartë të ushqimit mirë, veshmatjes mirë, këto janë prioritetet tona. Dija, libri, leximi, kjo është prioritet. Kjo është prioritet. Gjithve na
me gjithë na mund sfidohemi për ta kuptuar është e vërtet. Parashtrohet pyetja e thjesht, cili është buxheti jot vjetor që ti e ndon për libra? Edhe merr vesh, cili është buxheti jot vjetor që ti e ndon për libra? Ti si ndon as 5 euro në vit me ble libra? Edhe ti pastaj thu që unë e di rëndësinë e ilmit, edhe e vlerësoj unë dijen, edhe i vlerësoj unë dijetor. Jo vëllai, mos e mashtro vetveten. S'ki nevojë as vetveten me mashtrua, as tjetër me mashtrua, s'ka nevojë as kush as kët me mashtrua se fundi fundit krejt këto për Allahun janë qarta. Pra për Allahun janë shfaqura. Aty s'ka mundësi kush kërkan me mashtru. Ama realitet janë këto, se na ma me andje i blejmë një parku kvuz shtrejta për 200 eurove, a s'ka mundësi, s'paku me atë që unë kam pa, inshallah jam gabim, edhe pse s'besoj. Une nuk besoj që dikush e ka guximin, edhe vullnetin, edhe energjin, që një libër vetëm me blejt 200 eurove. Nëse ndodhë, 10 vjetë ka me përmend, që akum bo, kom blejt një libër 200 eurove. A pa shara burare e minin me bledhe 10 mjavë një libër është pak. është pak. Andaj, muslimante e mahershën, kur ishën të ma musliman, si shtregohet një stëllë islam e kohën e Harun Rashidit, e mirë ke librin, e përkthyer nga latinishtja e vjetër dhe greqishtja e vjetër, në gjuhën arabe, e shkuar në pigamente, do më dhënë ato letat e trasha, që i bëshin për levoreve drurit, apo në likur, pra mendo një libër prej 50 faqeve, apo 70 faqeve, formatit më të madh, e shkuar në pigamente, ose dhe shkuar në likur, sa peshon ajo. Edhe kur vike me paguajt për këthimin, nuk i theke sa një faqe 4 euro për këthimin. Një që i faqe 400 euro, ecë. Qështu është ta standardi për afërsisht, pej 4, 5, 10 euro për këthimet e dokumentave zyrtare, kurse përkthimi i librave 4-5 euro, edhe ma lirë bilëm. Jo, e të kebër e librin, i shkujtën ato, do të fletat të rash ose të likurës, para me ndohë bëjke një grumull i madhë, kërë ndëke kantar, përshëke 2 kile, 3 kile, 5 kile, e i theke urno, qka? Urno 5 kg ari, për 5 kg librët përkthyrë. Edhe theke, unë e di që kjo është pak, e di që kjo është pak mirë, po kjo spaku me tregu se kjo dije, do më thonë, nuk është ma pak se grami i arit. Bile bile është ma shtenë, mirë po spaku këtër mundësit tona. Kjo, kur kanë qenë kështu muslimanët, atë në marisht ka lurëzu qytetrimi dhe civilizimi islam, dhe e kanë bë atë zhvillim maramendës, do të jashtë zakon shumë. Që akoma të gjithë shkencëtarët objektiv të botës e përmendin. Pa më do e përmendin dhe pa disa derseve të fjarën e një prej shkencëtarëve perëndimor, thot me 1% të librave të mbetura nga Andaluzia, arritëm ta zbulim bombën atomike. Pa më do me pas edhe përqindje tjera të librave, ti këshim pas nave. Ama ata kanë qenë të pasionum pas dijes, ata u ka mungu dija, ata janë ushqy me dija. Edhe andaj, kur këta shpartë të vimë në ndërës edhe neve në zëgjumi, e tim pëse, se nuk është atraktiv, mirë. Pajtona me edhe me vërrejtje që mund të ketë dikosh, e ndoshtë edhe hoxha së është interesant. Ndoshtë edhe hoxha që asje nuk e ka si duhet. Pajtona edhe me ketë, mirë po. Mirë po, nëse i e ti i lodhën gjatë ditës. Edhe të thirë dikush në orat 6 apo 7 mbrëmjes, dhe të etë se më duhet të bëjmë një marveshje dhe kontratë fune, që të bëjmë një punë të une. Ti atë zëgjumi, kush kësh kontratë, apo të bëjmë sytë 5 vonka. Valla, me sa e kumë pa une, sa dhe që është një lotë njeri ju, sa dhe që është një angazhum dhe ditës njeri ju, kur vjen pa një kontratës të leverdishme, me interes të madhë, i bëjmë sytë 5 vonka. I shkon ik gjumi, interesant. I shtot adrenalina, edhe është i këfjelt top form. Edhe shkronat më të voglën kontrat, i shef, e më stasi për atë të mlojët. E si ka mundësi për një kontrat të përfitimit ekonomik, ti, sa do që je i lodhun, po këfjelësh, edhe po bohësh, do më thonë,
i fuqishëm i pa detaret e kontratës e për një punë fizike kur vjen në xhami me vojë ibadet Allahun dhe më mësu diçka nga feja e tij xhaxhumi. Kjo tregon interesimin tan. Kjo tregon çka është për ty prioritet në jetën tënde. Kjo tregon se cilës ti i dhon më shumë rëndësi dhe vlerë. Parashohet pyetja që kanë parashtuar vite me radhë. Çka çfarë përshtypje fitoj unë prej teje i dashur i xhamat, i dashur i vëllah. Kur vjen ti xhami 10 vjet me radhë. Asë një herë se me lapsin edhe fletorën me veti. Qëfar për shtypje më bleti muhe? Une e përgatis desin edhe vijim e liber para teje. E ti vjen para muhe edhe smer asë lapsa së fletore. Qëka të me thonë kjo? Ti të me thonë, o gjë në po visa të mësovisht të muhe aty. Une visa për evidencë. Une visa mës me mshkujt munges. Une vi për hatër vlazilëkut. Une vi për sevapin. Une vi për shkak gjamisë. Unë e vi që nesër të nudhë, mësë të më shofi shku i, mësë të më thoi shku i, ku ke. Ama unë e zvi me mësu të shka për teje. Edhe këtë, ata që janë gjemati regullët këtë e dinë shpeshere se, shpeshere në pyjëgjët e parashtrume të premësimeve të kalume, nuk kemi përgjigje, dhe përse kemi qenë aty. Si kena përgjigjet me vete. Që dhe më thonë se na nuk e kemi marë shumë seriosisht këtë punë. Na thjesht vim për ibadet. Gjendja jonë sot me gjematin tonë është gjendja e saj që ka ndodhë para dy shekëve me muslimantë. Muslimantë fillun me humë betejat e mëdhaja, me forcat kundërshtare. Edhe vend se me ngjallat shpirtin dhët e hulumtimit shkencor edhe trimris dhe heroizmin që ka pasë muslimantë, i mishin libet i litëshin për bereqet. E mishin sa ju në Buhariut, e letëshin për bereqet, nuk punojshin ma atë që i mësej ke Buhariu, në sajun e ti. Edhe na sot këto mezhlise, imi i kimi shëndru në mezhliset bereqetit. Themi inshallah bo në sebeb që këto mezhlise që Allahu në eshton të mire, në eshton bereqetin, ama se na mi marë këto mësime, edhe mi shëndru e pastaj në udhëzime jetë, mi shëndru në programe e pune, ajo nuk ndodhë. Nëse ndodhë, janë raste të izolume që thuhet, raste të ralla që shkojnë edhe e vërtetojnë vazhdimisht rregullin se akoma te na nuk është ngritë mjaft vetdia e leximit. Por me kuptuar dhe vaçart këtë fund, shiko fëmijët e ton. Edhe dëshira këtyre me ardhmë deset e hoxhallarëve ton, tash për shembull na 20 vjet me radhë kena pas problemin me ty. Sa ishe ti i ri, dhe sa u martove, u bon e babë. Ta është problemi vazhdojnë botë edhe ma i madhë. Kena problem me ty, me fëmijën tanë dhe me familjen tane. Ta është ti mo, nuk je menager i mirë familje tane, ti nuk je shembul i mirë. Se ti, nëse vjen, ki ka ardhë një e peste e familjes, ka ardhë një e gjashte e familjes. Edhe 6 antarë tjerë, ose 5 antarë tjerë, ose 4 antarë tjerë, ose 3 antarë tjerë, kanë me shpi. Nëse ti mëson diçka, ata së pësën ku një sentë. Nëse ti kështu i qasë është ilmit pashënime, para mëndo ata në qëfar gjendje të vështirë, të shetsuës e të ignorancës janë. Edhe si dojmë na ndryshim gjendjes tonë, nëse na nuk e ndryshim vetë vetën tonë, nuk e ndryshim familjen tonë, fillimisht pasaj edhe tjerës. Edhe tani na e shohim edhe vërejmë qartë. Se fëmijët e tonë nuk janë ata që e duhen ndersin, për shembull ti mund është me vru me zonë një herë fëmijën ta në dërës. Po flasë për ata që janë pak matritur, jo për ata që janë fëmijë që vinë dërës edhe me ushetit në gjami që elhamdulillah në bereqet i gjamis. Edhe nuk është gjë e keqë, është e mirë, mirë po flasin për ata që kanë bo 12 vjetë, 13 vjetë që e kuptojnë, për shumë të mytja ata mund është me sjellë ti në gjami. Normalisht nuk është puna me sjellë me dhunë edhe me zonë. Se nuk është ai sukses, as nuk është ai qëllimi. Qëllimi ai skapatet te ku një send ndryshim nga deset që shkon te hoxha. Ai skapo ku një fitim te ti nga deset që shkon te hoxha. Ai skapo diçka interesante te ti prej deset që shkon te hoxha. Andaj thot, o babë, 20 vjet po shkon te hoxha ti i njëjti, çaj që të kam zatek para 10 viteve i njëjti. Ku ti çfarë ndryshimi s'ke? Pse unë më vazhdu me shku te hoxha? Kur të qaj, si të njofë që dhëtë vetë njëtë, s'kinë dëshu ku një santi. Andaj ti, lere që jetu
improvizue, lere që jetë u masku si të atë, ti të bo shembul i keqë në familje të andë. Ti jetë u i pengu fëmijën tanë, mu bo ma i mirë se ti. Me shembulin tanë negativ. Me qasën tanë dhe pesimiste, negative ndaj dijes. Me këtë qasje defanzive ndaj lezimit. Andaj, kërë këshën pyjt një nonë, kërë kam pon një nonë rastisht për i të rrathive të rrava, që fëmija se nonës shumë lezike, i thanë të këtë shoqet, të habituna, si ka mundësi, ka dalë këtë fëmi lezën shumë, tha, si arritë e sukses, ta përgatitish fëmijën tanë që të jetë i pasionum edhe të merët me lezimin e shumë librave. Të kanë menu që ka një shkop magjikat, ka një formulë kimike, që me to, ja ka mu shmenën fëmijës me lezun. Tha, kur gjë asë kom bo, tha, veç kom lezun e vetë para fëmijës. Kjo është ma veti, andaj nëse fëmijat nuk lezën, ti nuk duesh me thëpërdit fëmijës, duesh me përdit vetë vetës. Se ti s'ka po të lezun, që shka me lezuaj vetë? Andaj, va kam thonë shumë herë për e përsëris, islami, ky islam që na e ofrojmë, Kurani dhe sunneti, për nga mirë i sallahu alaihi wasallam, nuk mundet me ecë për para, nuk mundet me zhvillu pa dije. Ky islam që na e ofrojmë, i mbështetur në argumentet e Kuranit fesnik, dhe hadithet e saktët për nga mirë i sallahu alaihi wasallam, nuk mundet me arrit, me pas pozitë që qitonë nëse na nuk dim. Ajo që e dalon, këtë qasje që ne ofrim, për këtë qasjeve tjera është insistimi, i palodhë shumë, i vazhduhë shumë, deri në më shumë, deri sa t'jemi gjallë, se vetëm me ilmë ka mundësi më ngritë. Vetëm me ilmë ka mundësi më ngritë. As kush, për neve, as unë, as ti, nuk mundemi më ngritë me ignorancë, me muabete boshe, me fjallët kota, vetëm dija është ajo që në ngritë normalisht pas dijes veprimi me to. Andaj, kur atë njëri për halifeve në meke me fmite vetë, edhe e gjeti muftit mekes Ata ibn Abi Rabah, i cili ishte Afrikan, ishte korp i zi, katran i zi, që themi na. Edhe ishte i shëmtum, ama muftia i mekes. E shkum të djemë të halifës, të halimi, të hoxha, të marrë ndije për ti, a i va kthej shpinën. Ata mundesh i kima kthej shpinën. Pse i një bitë e sultanit, s'kinë një vlerë. Vlera nuk është me trashëgimi, a asë me pasuni, e asë me pushtet. Vlera të ne muslimant është me dije bi Zotin dhe fejnë e ti, dhe veprimi si pas nësaj që e dim për Zotin dhe fejnë e ti. Thotë Allah në Kuranë, jërfa'u Allahu lëdhina amen u lëdhina utu l'ilme dhe rajat. Ingrit Allahu ata që kanë besuar nga mesi juaj dhe ata që u ka dhënë Allahu dije në gradat të larta. Hel jastawi lëdhina ja'lemun u lëdhina la ja'lemun. A mund të ndë barabart ata që din ma ata që nuk din? Kur? Kur së mund të jetë barabart? La jastawun. Së mund të jetë barabart të Zotë Dhul Gjelal djetarët me ignorantët. Së mundët. Sepse ishte, do të ishte padrejtësi. Andaj prej problemeve që i ofron filozofia bashkohore në shoqërinë tona është filozofia e barazisë, e cila në shumicën e rasteve ajo barazi që promovohet nga filozofitë perëndimore është padrejtësi. Është padrejtësi. Edhe këtë rast me bo barabart një akademik, edhe një njëri të thjesht ignorant, të gjitha proceset e zhvillimeve politike është padrejtësia më e madhe. Si ka mundësi vota akademikut me mija vëllime të lezuara edhe vota e një njeriu të thjeshtë që për 10 euro është vetëm ti me kënde barabartë. Si ka mundësi? Kjo është padrejtësia më e madhe. Andaj të gjitha sistemet që ndërtohen mbi kësi parimi, ku akademikun e barazon me ignorantin, s'ka mundësi me kur sukses edhe me qenë i drejtë. Andaj mos u habit ti pastaj kur e shef. Dhe kërë i shef pasaj rezultatet e padrejtësive të këtyre pushteteve dhe sistemeve që sot gjykojnë botën. Mosu çudit se pistarte ka një zdallash. Pistarte ka një zdallash.
Të na musliman nuk është qështu me. Të na gjdo kun diturija vlerësohet. Amr ibn Abi Salama jeton të periferit Medinës. Të konim Imam Buhari ura i mëta sahimin e ti, jeton të periferit Medinës. Kur vishin delegacionet më ardhë Medinë me mësu, të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ishte sistemi, në atë kohë që vishin grupe njerëzish, 40 ditë bënin kurse intenzive të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ktheheshin pastaj në vendet e tyre me mësu njerëz të Islamit. E kaloshin karavanet, delegacionet, grupet nga fshati i tij. E ky ishte merakli edhe çdo delegacion që ndalej me pushuat i pari, u ndalke me të dhe i pyeste çka mësut te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E mësum gjuzin amme, e mësum surën të barëke, e mësum surën Rahman, e mësum surën Jasin, qka të që këshë mësu ata? E i theke këj, mi kalzoni, mi tregoni, edhe ata e tregoj që ka mësu, këj inteligent fmi, 6 vjetë, e mësoj shumë pjesë Kuranit. E tash në gjamit mahalës katunit, kur vike koha më falë namaz, thëshin, duhet me nëzirë dika një imam, thëshin, ma plesht, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fel yaumu aqraukum li kitabillah, le dal imam ai që din më shumë Kur'an. E kishin vetë vetën tha na Kur'an, kush di më shumë për neve? Tha Amr ibn Salama, tha fëmia 6 vjeçar. Fëmia 6 vjeçar tha di më shumë për neve Kur'an. Tha s'kemi çka më bëu, tha duhet më dal ai imam. Edhe nxjeshin imam fëmijën 6 vjeçar, para mendo. Pse sepse atë kush e ngriti dija? A i din të Kuran ma shumë se tjertë, a njëse kishtë e burat mëja tje ka 56 veqarë. Po zini Kuran sa di ke Amri edhe dil ke Amri imam. E Kuran dhe një grupë musliman është më ufarë në gjamije, po në Amrin imam, Amri si fëmije kishtë atë izarin, e kini po të teshët e hiramit që janë izarin, po të e lirat izarin një piesë ishte kap një kone, i kishtë dalë trupi jashtë, lakoreqë. E tha kip një fund, tha mljani be prapanice, tha imamit. Fmije, fmija nuk është një vëmen që me dhe këtë shumë, mirë po, duke me, u deshka aji me dal imam, sepse aji dike ma shumë se këtë tjerë. Vjen hafëz i Kuranin, gjamija tona, gjematet tona. Hafëz i Kuranin, fmija 9 vjetë, 10 vjetë. E që ka të me thonë me qenë hafëz i Kuranit? 600 faqe arabisht me mësu përmenësh. Nuk mundet asë një liber me mësu 600 faqe përmenësh. Edhe kur kush nuk din me vlerësu edhe me respektu. Di pse? Shumë thjesht është përgjigje. Se na realisht kur gjon që ka dije nuk e respektoj. Edhe normalisht çu shkëna me respektu edhe ata hafazin e Kuranit. S'ka vlerë dhe peshë për neve, punë për veti e ka. A e ka për veti, mirë po edhe ti duhesh me manifestu respekt dhe kujdes për to. Nëse si e i ditur s'paku duhesh me i dash diturit. Siç tha Imam Shafiu, Imam Shafiu prandaj ishte aqë modest, dhe ke uhibbu salihina, wa lestu minhum, unë i dua burat e mirë, dhe pëse nuk jam si ata. Vë argju anë enale bihim u shefa, ndoshta, bon, dhe në nësus dhe me ditin kur dalin për Allahu dhe gjelar. Andaj, na nëse si jemi ditur, së pakë du të me dash djetar. Ama, shumica e jonë që jemi këtu në gjami, kene hapsirë të madhe, gjdo dit me shtu dishka të rej, edhe gjdo dit me shvillu vetë vetëm, dhe gjësha pa 4 ditëve, subhanallah, një hoqë plak, mbi 80 vjetë i kishte. Tha, e pa të bo përveç angazhimi tjetër me dije, tha e pa të bo detyrë vetës gjdo natë para se me fletë 10 minuta me lezua. Veç 10 minuta, kur që ma shumë? Para se me fletë 10 minuta me lezua. Tha, në kohën këtë dhe kam lezu për gjdo natë, përveç se kërë jam kohën nështë shumë i smurë ose s'kam qenë në shpi. Thot, për këtë kohën e lezimin nga 10 minuta para gjumit, kam lezue, dhe thot, Fethul Bari, 13 vëllime, mbi 8 faqe, edhe kam lezue Tehdhibul Kemal, 35 vëllime libër. Ka 10 minuta. Para me ndohë me lezue ma shumë. Andaj, ndesh vetës bënja borsh, ndesh bënja plan për familjen tonë, nuk mund është me qenë njëri me dijet mjaftueshme për më balëfaqu me përlejt jetës nëse nuk i lexon më spaku 1000 libra. E ta është i planifikoje. Nëse i lexon 100 libra në vjetë, 10 vjetë i kia, 10 vjetë nuk janë shumë. Nëse i lexon 50 libra në vjetë,
Do të kanë një libër njavë i vjen, se viti i ka 50-55 javë. Kanë një libër njavë me lezuj ki 50 libër, në mënyrë më të letë mund shme, kanë një libër njavë mund shme lezuje. 50 libër në vjetë, 20 vjetë një mi libër e lezuje. Nëse Allah të ka dhënë një mërë ti ishë 60 vjetë, 70 vjetë, a ke njësë me lezuje për 15 vjetë, parë me ndosë sa mund shme lezuje. Ama ta është me thonë, hajde, vlazni 2019 ka fillu, janari shkoj, ta është jemi në shkurt listën e librave që i keni bërë plan me lezu. Qëtë një listin? Jo, o që më falë, po kam një list tjetër. Në shkurt e kam plan me shku filan veni me shetit. Në marse kam plan me shku filan restoranin e ri që ka qelë me vizitu. Maj e kam këtë plan, atë plan, plan i lezime se është përkonë. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u bë pejgamber me çka? Fal namaz, adhuro Allahun. Jo vllazi. Andaj kush e ka kuptuar kët fakt kur një herë s'ka mundësi me kuptu dinin si duhet. Ajeti i parë, i pari me të cilin filloi komunikimi i tokës me qiellin. Fjala e parë që Allahu e zgjodhi që me të mi fol njerëzimit, që në përmes saj mi i dhonë kuptimet e dijes absolute që ka Allah. Para me ndo, ki Kur'an që na e kemi para nesh, veç ku të fillesh me mendu si ka pas mundësi madhnije e Zotit, që këtë atë dije absolute pa kufi, me eshtin në shkronja, edhe me eshtin këto facet Kur'anit, kjo është veç madhnije ti që mund të nevo. Se na ku kemi shumë materiale e marim një hard disk, 1 terabajt, 1 giga, për shemëll, vëm, umush, më dha, ka la. E merë edhe 1 tera, 2 terabajt, o, umush. Pa të ardhizmet e mdoja me 100 terabajt, o, umushën. Pa më ndo, dhije njerëzve, s'po ka ardhizke, s'po ka kartela memorizimi që mund është mishtiket aty. S'po i nëzë, po dhije në rëpullar e minit. E shikon një ka shka ka ndohë, Allahu dhul gjelal, me fuqinë e ti dhe urtinë e ti, krejt dijen e ti, që ka rëndësi për neve, e ka përmbledh, e ka përfshi në këto ajetet Kuranit, 6248 ajetet Kuranit. Edhe ti pasaj priton me lezu, ti pasaj e ignoron, ti pasaj nuk din me vlerësu, ti pasaj s'ki ko, stakfirullah, s'ki ko, për me lezu historin, për me lezu urcin, falë, urcin te historike, urcin që veç Rabbul Alemin i mund me pas. Edhe ti pasaj mendon se jeti kushi, mendon se ki vlerë, ki pesh, pasha Allahun, janë këtë kota. Bota ka pas lëlloj sundimtari, edhe lëlloj pasaniku, lëlloj tiranë dhe zullum qari, këtë ata janë haru. Ama gjithë ata që dinin edhe dijen e kanë shërby, ata kanë me të paharu shumë. Ka me të kujtimi për to, gjallë sot, dhe ka me të gjallë dinin dhe kiametit. Andaj të dashë, vëllëzër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdimisht ishte mësues i sahabëve. Dhe të regon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot u të regon vlerën që ka ardhja në Medine, sepse ne e përmendëm pak më herët, vishin grupe besimtarësh Medine me mësu fen. E theke pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men ata ila mesjidi hadha lem yati illa li ilmin yataallamahu fa huwa fi manzilil mujahidi fi sabilillah. Zhdojare që vjen dikush në këtë gjami timen dhe nuk vjen për asë një qëllim tjetër, vetëm se të mëson dijen dhe ta njëri është në pozitë të luftarit në rrugët Zotit, dhe të ishte në bivlerësim i djetarit mbi të gjitha tjerët, sepse nuk ka detyr edhe nuk ka obligim matë madhë për besimtarin se sa ta mëson fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala.
E u thejke sahabeve, atë që e them na në shpeshën e përderset tona, e materializojke fitimin nga dija, sepse shumica për neve e ka një dilemë. Po mirë bëho, o gjune, tash i majta men fjallët e tuja, si i majta men fjallët e tuja. Qka fitoj realisht, qka fitoj konkretisht pikshila dhe porosimve tuja nëse i majta men? Se njerëzit janë, si thotë Allah në kërën, u i hibu në l'agjile, e dojnë të shpejtën, e dojnë të mënjëherëshmen, e dojnë të gatshmen, e dojnë të prekshmen, e dojnë atë që din të avdersojnë. Fëmija si fëmi, fëmija si fëmi, me qëka i percepton gjonat, sytë, edhe veshtë, edhe truni, alojnë nuk janë fazat zhvillimit, për mi perceptu me logik gjonat. Me qëka i perceptojnë, me qëka i vlerësojnë fëmi gjonat? Ishte ngoj, me shije. Me vitët e para, o me shije, mundohen me i kuptu gjonat. Se me syje dhe me vesh, racionalisht se ne kupton. A më në përmes shije, shijes mundohet me kuptu shka është e që e ka. E tash, fatkesisht edhe na, dhe sa nuk i shijojmë njësa gjona si fëmit. Sja kuptim kuptimin. Andë e themi na hoqë, mirëbe, për shakë gajle, qka është dalimi mes mua dhe ati që a e mojti me ndesin, unëse mojta me ndesin. Kur gjo s'ka dalim? A jo, ti du të më të ashtiri copë mish në gojnë, ta shijojsh për të kuptu se pas ka fitu t'i shka. Që kështë shemë, dhe ka dhonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam muslimanve, që ja thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Thotë, ejukum ju hibbu en jagdua kulle jomin ila bathan, au l'aqiq, fe jeti minu bina katejni, këm avajteni, fi gajlithmi, wala katijati rahm. Kush don, thotë, me shku dhe në vend, aqiqe dhe bathan, vend dhe të caktu me në Medina, gjdo dit, edhe mi mor ka dy deve të majme të mëdhoja. Dy deve të majme të mëdhoja, dhe më thonë, ka gjdo deve një mjero, ka dy mjero në dit. Kush don, me shkuen në atë vendin, mi marë dy mjero dhe marë të prapë. Fëkun në ja Rasulallah, në hipu dhari këthanë sahabët, krejt e dojnë mi gjotë tjilë. Për gjotë mi marë ka dy deve, krejt e dojnë mi gjotë tjilë. Tha për nga meri sallahu aleyhi wasallem, fëli en jëgëdu e ahadukum ilë lë mesjidi, fë ja të allemu au jakrau ajetejni min kitabillah, khejrun lehu min nakatejni, wa thelathun khejrun lehu min thelathin, wa arbaun khejrun lehu min arbahin, wa min adadiha min el ibil, thot me ardhë dikush për juve, për çdo ditë në xhami, e me i marë ka dy ajete, Kur'anit, janë ma të vlefshme se dy deve, e me i marë tre ajete, janë ma të vlefshme se tre deve, sa ma shumë ajete që merë, aqë ma te për vlerë, kanë se aqë deve sa ke me i marë ti. E kuptove tash? Mësë bënë si fëmija, për me a kuptu vlerën gjonave të ishtë ishtë ngojë. Sa është faze ullëtë e zhvillimit, është faze filestare, bëhën ti pak i pjekun e i rritun, që të a kuptojsh të vlerën gjonave shumë, në më dhënë shumë, ma përpara se me ti mi ishiu ata e mi pru të gojote, e normalisht kjo është njëra për problemeve që fatke si shumica e gjëmati që falen dhe ndinë vetën fetar, ose gjëllë shumë fetarisht, ose praktikant, nuk din me respektu me gjithin e ilmet. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka tha në njëri prej haditheve të tij që jep një kuptim shumë të rëndësishëm edhe shumë domethënës në ndarjen e njerëzve, në çështjen ose në raportet e tyre me dijen. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bejnëma, thot realisht Ebu Wakid e Lejthiju, radiallahu anhu, thot bejnëma nahnu gjulusun inda Rasulillahi sallallahu aleyhi wa sallem, duke qenë atë ullur të pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallem, thot erdhen tre njerës në gjami, na ishin për rreth, erdhen tre njerës. Fa akbale i thnani ila Rasulillahi sallallahu aleyhi wa sallem. Dy ju afrun pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallem. Wa amme thalith fe gjeles e khalfëhum. Thot a i tjetëri, thot u olë mas. Thot pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, njoni për ty në ve, si ke halka para pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, e pa një bëshlëk,
Ulko është boshloku, do më në qëtë kësa ka boshloku, që të tena tash. Boshloku për para, kur kush nuk vjen. Aj erdhë për jashtë, e po një boshloku hunqë. I dyti, i erdhë marrë me dalë për para i fundit ka arë, i erdhë marrë me dalë për para, hunqë mas reshtit. I treti, unalë të dera atëve. E tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ela u khibiru kuhum, a t'u kalzej lajmin e kjo tre personave. Tha emma ahaduhum, fa awa ila Allah, fa awahu Allah. Tha i pari, që i pari, u strehua të zoti, e strehoj të zoti. Kushke i pari? Qa që i shvizon këto bëshloket e mëgjiseve tona. Ma kam të rekë vëretën shumë harë gjëmotit. Fatkesisht, jemi shpërfillës, shilës, sepse nuk për neve fjara nuk ka vlerë, vëllazi. Se po të kishtë e vlerë, në momentin e parë që kam thonë, ej, radhitu një para hoxës, mush një safet, pas të masë. Ishtos kjo punë. Ama unë jam të përmend për hartë 20 në këtë fjallë. Edhe unë jam i bindu se edhe 20 hartë tjera kam i përmend, dhe sa ndrojë gjëngja, nëse Allah në e për imër, inshallah ndrojët. Ama rarisht na nuk e vlerësojmë fjalën, edhe këshillën, edhe porosinë. A pse s'ka gojë? Këtë jetën na shkoi s'ka gojë. Jo vëlla, ka gojë. Se i pari u strehu te Allahu e Allahu e strehoi atë. Ka gojë, si s'ka gojë? Çi shkujtove s'ka gojë? Ka gojë pa shallahun, ka gojë. Dush më seriozisht më qas fjalëve të ulemave të xhallave. Nuk është mohabeti, mohabet çejtore. Fejdi e dyti, fa emma thani, Fëstahja Allahu min. E i dyti, jërë turp, se vonë kumet. Jërë turp, se vonë kumet. E atë prejti edhe Zotit jërë turp. Që mua të jonë, që vjenë gjysë dersit, të vjenë fund dersit, se ka gajle, ajde se o gjënë zomën, ajde, mëlla beqa i zgjatë dersit, zotën. Edhe në gjimë zesit me shkuet, balki me nguhe. Kjo është, ti se ki gajle hiq, ky i turpnum, se është vënum. E kam të regu edhe më harët, në këtë në të me gjilise, pa të shku para disa viteve, në vizit në Istanbul, ditë e djelë, po për thotë një shok, të të hajtë e shkojmë për një hoqë që shtune, më ndesë, se thash gjithë se si. Tha shta është desi, tha 11. Po sot i 9, tha shku shkemi 9. 9. Po tha ma, tha mushet gjamia, tha aji me gjithi shoshata, tha mushet, tha 11, tha mshelet dera. 11, tha mshelet dera. Mas 11, mos ka, kërës më nëjë. Edhe na shkum 9 të gjysëm, që ishte afer, kur hi mrena ishte mush. Sala nartë, edhe klasë të poshtë, edhe shkallët me gjematë. Pse se një mëtora më shetë dhe dela. Shumë kam e të merak. E kam qef ka nërë me realizu të ju atin, edhe pse di se këndi gajnë atin, po vesh me testu me po, a ju mbrendër gjegja si t'jesh mas dera, po thu, ej, shumë miru, po sot s'pas këmë ngu dërës të uqa. E kemi të lirë, e kemi po, një të tonë, sa këzohën kur hupi mësim. Që kjo është kultura jonë. Kjo është kultura jonë. Më harët, para viteve të kalume, kur mungësha për udhëtime që ishmi jashtë shtetit, mundësha me bëzë avancim dhe në hoqë, mësë me munguet a i vazhdimësia e dersë. Pse se e disha, se gjdo munges e hoqës, me automatizëm, shëjtoni ma merë kanion. E lagon për gjamiës, për dersëve. E dësha që mësë me munguet dersi vazhdimisht me konë, që njëzit mësë me uftofë. E këtë rënë thash në të pushen gjëmatin. Edhe atë një që ka ndodhi, asë një asë më thahosh për së lasë dhe vëzë, asë një, pasha Allah, po. Që kërku që ka më thonë se eftë e përëtham para juve. Asë një asë më thahosh kje e numre, mungove tre javë, ose dy javë, sa ke, se lakë ka kam me zëmësu. Asë një asë më ka thonë. Do më thonë, me nëzës i kam pritë pushim tim nore. Që kjo është kultura jonë, edhe babalarve dhe fëmijëve. Fëmija ki pa u për mësimit, u knaqën. Se fallak i madhë, stakfirullah. Edhe na hoqa si të mungoj e gëzimi madhë. Po me jam shetirën e thotë, super. Unë e erdha se vapin e morë, atë ashtë kemi edhe ishtjate tona, ne kuptojnë meselet, ka njerë më mirë se hoqa.
Nëse vapin e mora, se unë unisa me shku në gjami. Ama përse e një zvon, ty punë e madhe. Po valla unë unisa. Se e pita qajnë, e pita kafën, e bona muhabet, e tash përshet e hoxha në gjami. Po se hoxha, sa të fitoj për hoxhës, miri, 10 minuta 10, 20, 20, qarë jam. Ama me koni pari, në deshë të hoxha, zbo ma kje. Dipse, se na imi të zanë të konë të pari në koncerta, të konë të pari stadiona, të konë parit në kafes, na vjen rejim nga me konë parit në gjami në dërës. Së mundet. Së mundet këtë me konë parit. Na kamos i në të parit, e për dërës du të me prit pak më shumë. Andaj, i dytit jërë turp. Turp, i fundit ku marrë medalë për para, e ndeti në fund të safit. Tha ati jërë turp, Allahu t'ja turp i ti. Dhe i treti, wa amal akharu, fa arada Allahu anë. E i treti, ja kthej shpinën me gjizit ilmit, e Allahu ja kthej shpinën ati. Allahu në arrujt. Dhe nëse na, një jetën tonë, për gjithësi, edhe kjo është një me gjizit, që ka përmen pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po kështu është raportet tona me gjizit e ilmit. Shumë është më rëndësi me përcaktu cili grupi jemi, a jemi grupi i parë, që jemi tregullt edhe të partë me gjizit e ilmit, a e një grupë i dy që vonohemi ka njerë, po jemi të vetëdijshëm për mangësinë dhe turpin që kemi? Apo Zotë në rëgjemi në grupë i tretë që a kemi këthi shpinën me gjisteve të ilmet, e Zotë i mos e bofë me në këthi shpinën Zotë i dhurgjelarë. Se s'ka ma keqë. Me të këthi shpinën Allahu Subhanahu wa Taala, i shkatrumje, s'mundësh me dalë faqe barë të ku njerë. Edhe hadithin e fundit, që gjithashtu të tregon se si Allahu e trajton me xhirisin ku marrin pjesë, domethënë njerëzit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Inna lillahi malaikatun yatufuna fi at-turuqi." Allahu ka malaqe të caktuara speciale që i ecin udhët e qyteteve. Jelë të misune ehele dhikr, i kërkojnë ata që janë mledh për të përmend Allahun dhe për të mësuar fejnë e ti. Ulemat këtë kanë thonë, me gjlisu dhikr, me gjlisi i dhikrit, është krye këput në nënkupton me gjlisin e ilmit. Ja e si e kupten dërvishat edhe sufit, dhe më thonë me përthonë Allah, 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 nuk është e me gjlisi i dhikrit. Me gjlisi i dhikrit është me gjlis ku përmendet Allahu duke e mësu madhrinë e ti, dhe dispozitat si pas të cilëve duke të imitaton. Kjo është me gjithësi dhikrit, me gjithësi ilmi. Andë Allahu pas ka me laqe speciale që i lëshën gjdo dit udhve qyteteve ku ka besimtar me i gjithë ata që janë mledh për ta përmend Allahu dhe për të mësuar fejnë e ti, subhanahu wa ta'ala. Dhe kur i gjithë, si kur se rasti i sot qëmë për shemëll, vinë me laqet edhe i gjithë imi mledhë në këtë gjami për çka? Për në mësut diçka, mi thejnë Allahu Subhanahu wa Ta'ala. E i thejnë shoqi shoqit me laqet, helumu ila haqit, ej, i gjetëm, i gjetëm, pa më dosa, nuk e di ku jam, lip, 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 ej, i gjetëm. Sot për shembull e hanë në Shkup, kudo që ka me gjistë ilmit, me laqet, që këto me laqet, dhe më thonë, nare, një grupë për shemë në këtë gjami, thot i gjetëm një grupë, nëse ka dikon tjetër, edhe atë i thot i gjetëm, nëse ka dikon tjetër, sa me gjize që ka, i thrasi me laqë një tjetërën, hesni se i gjetëm të njerës. Thot për nga mëse, fejuhfune hum bi e gjinihatim i le semaj dunja, e mridhen me laqët, me krahat e tyre, e rrethekojnët me gjizë, një për minion, një për minion, deri në qilën e dunjas. Ato janë të pranishme, shoqëruese, mbrojtëse, përkrahëse të atyre mexhliseve. E tash, kur i gjenë këtë mexhlisin, fes e luhum, rabbuhum, e i pitë Zotit të melaqet. Wa hua alemu minum, edhe pse Allahu e dinë, ma mirë se ato, këtë citatën. Mi për këtu është për me përqu, për me përcjellë mesajin. Thët, ma e kulu i badi, pse ishin mledha të ropë të mitë, qka thëshin? Thëjnë të mëllash, ja kulu në ju sebbihunëke, o ju kebbirunëke, o ju hamidunëke, o ju... Ata njëzit ishin mledhë me të madhnu ty, o zëtë.
me të falendruar ty o Zot, me thur lavde për ty o Zot, me kuptu madhërinë tënde, shenjtërinë tënde, pamangësinë tënde, për atë ishin të bua ta. I thëtë Allahu, fëhel rauni, ata njerës janë mledhë, am kanë pa, edhe atëtë Allahu e dhe mamiset me lachet për gjithën, i thëtë me lachet, jo, zëtë, s'kanë pa. E i thëtë Allahu, para me ndo, nëse do të kishin pa atë krijesa. E pas të e thëtë, e tjede që ka luteshin, thëtë luteshin, o zëtë, mi shti në gjennet dhe mi mbrojtë për gjëhenemit. A e kanë po gjennetin, thëtë, jo, zëtë, se kanë pa. A e ka po gjëhenimi, thot, jo zot se kanë po. Thot, para mëndo me pas po gjëhenimi, dhe me pas po gjëhenimi, në të njësë. Thot, na që ki numër që jemi këtu, pa e po zotin, pa e po gjëhenimin, pa e po gjëhenimin, shpresojmë shpërlimin e zotit. Edhe rahmetin e ti, subhanahu wa ta'ala. Dhe gjëhenimin e ti, dhe lusim Allah të namron nga zjarëmi gjëhenimit, inshallah ta'ala. Para mëndo me pas po, dhe në fam pak merët, fatkesi shumirë që njerës vijanë në atë kulturën e bebeve, që gjatë i shujojnë me gjuhë. E na, alhamdulillah, na që kemi arë sëndes, kemi kalua të fasë, kemi imirit pak manatë. Së kemi pritë me pana vdekin me syje pas taj me arë në gjami. Jo, para se me në arë neve vdekin, para vetës na, kemi shku të Zotë i Dhul Gjelal. E inshallah, Allahu Dhul Gjelal është me ne, me rahmeti, me ndimin dhe përkrahin në ti. Pas taj që thëtë Allahu Dhul Gjelal. Fejekul, fe u shhidukum, oj me laqa, ju, që janë ata sot këtu, ata sot këtu, inni i kadë gafertu lehum, unë, ju kam juve dëshmitar se krejt, atyme që janë aty va kanë falë. Krejt atyme që janë aty va kanë falë. E thot njëri për me laqa ve jara, pozët, fulanun, lejse minhum, është njëni që ka ardhë në gjami, s'ka ardhë për me ngu hoqë në dërshë. E fali namazin e po që dërshë unalë. Ose ka ardhë i duhet njëni që është në gjami, i duhet, është e pritë. Nuk ka ardhë me mësu, fe. Nuk ka ardhë special me njetë mësimit, lezimit, ilmit. Jo, thjeshtë do të pritë i kanë për neve që ka punë me neve. I tha Allahu, humul qaum, la jesh kabihimul gjelis, ata janë bura që kushërin me tonë, nuk vunë, fiton e dhajë, veç se ka nejtë me ty. Veç me i kuptu neve këto fakte, do të bohemi pishman për shumë me gjizë të ilmi që në kanë ikë. Ama nuk është të na musliman të kuptimi veç me men, është kuptimi edhe me zemër. E këto zemëra, kanë perde. E perdja këtë e zemrave, mbulesja këtë e zemrave, o janë gjunahet tona. E përdesja na imi të gjytur në gjunahet, zemrat i kemi të përlyme dhe të përlovura me katëranin e gjunahave. Belëra në ala kulubi, mima kjarë një kësivun, të të Allahu. Por ato zemrat i kanë mbuluara me katëran të shka këtë gjunave që i kanë bo. Të të bega mirë, së Allahu, alisë të zhërë që njëri u banë gjunahet, i bëtë një pike zezë zemën e ti, për dhej sa e vazhdojnë me gjunahë, vazhdojnë pikat e zezë në zemën e ti, dhej sa këtë zemën e ti të bëtë të nëzirë. Allahu në rujtë. Andaj, për shkak se të na, dhja nuk është vetëm se pjesa e informacioneve, po janë informacioni që shkaktojnë gjendje, gjendjet i prodhonë në zemëra, atër na, ndoshta i kuptojnë me mendjen tonë këto fakte, mire për në momenti që nuk i shijojmë na me zemër dhe nuk shëndrojnë në gjendje, na përsëri do të vazhdojmë me këtë avasi kemi vazhdu dhe risat. Andaj e shenja rësish me jetës on, kujdesi, respekti, nderimi i ilmit dhe ulemave dhe me gjiseve të ilmit, për me fitua ngritjen të Zotit dhe mshirën dhe falin e ti, inshallah, utale, lusim Allah, të në bëmë për atyre që i dojnë me gjiseve të ilmit dhe ulemat dhe ilmin, në bëndë praneshën me këto mejlise, pas fituar bereqetin e Allahut, ndihmën dhe përkrahin e ti, rusim Allahut në e bjetë të dëbishme dhe veprat mirët, në e fësikjet në fjarët dhe vepra, dhe ashtu si kurse në ka tëpua në këtë gjami për nësuar diçka nga fejë Allahut, Allahu në bashkoft me pejgamberin, sallallahu aleyhi sallem, në gjënët të lëfirdohës, sallallahu ta'ala alem, sallallahu ala Muhammedin, wa akhir davan, anilhamdulillahi, rabbil alemin.